Krejt e bukur je o mi kesha ime, kur far njole s'ka në ty. Eja nga Libani o nose, eja nga Libani e hyrë, kundron nga maja e manës e sanirit dhe hermonit. Ma plagose zemër motra ime, nusësa zemër ma plagose, një shikim të syve të tu, me një perë të gjerdanit tëndë. Maria, kush është kjo që ecën hishëm si agimi gonis të zbarë? E bukur si kur se hëna, e shkëllqyëshme por si djeli, e të mërshme por si ushtria e vënë reshta për të luftuar. Maria, kopshti kyqër më je u nuse, kopshti kyqër, kruaj vullosur, pinjollët e tu pëmore shegash, plot me fruta teje të shishme. Maria, para se hije të shpejtojnë, dua të dal në malin e mirës. Maria, rozaria medituar, të premten, 28 maj në orën 19:00. Meditimi do të bëhet mbi figurën e Zojës Mari në Kantikun e Kantikëve, librin më poetik i Biblës. Do të bëhet live në Instagram. Linku për të hyrë në faqen e Instagramit do të vendoset poshtë kësaj video dhe të komenti i parë poshtë kësaj video. Do të bëhet në një vend shumë të veçantë ku mendohet të jetë shfaqur vetë Zoja Maria.